Situata dramatike pas tërmetit që shkundi vendin, kryeministri Rama nis ditën e sotme me lutje. Kryeministri e Rama e ka nisur ditën e sotme me lutjen që të nxirren jetë të tjera njerëzish nga gërmadhat që ka shkaktuar tërmeti djeshëm. Ndërkohë kujtojmë se dita e sotme është shpallur ditë zie kombëtare. Statusi i Ramës në Facebook. Mirëmëngjes dhe me lutjen që kjo ditë të nxjerr jetë të tjera nga errësira e gërmadhave. Ju uroj një frymarrje pak më të lehtësuar në familjet tuaja sot.